Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në këtë edicion qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Njihemi fillimisht me titujt kryesor. Tre persona ekzekutohen në një atentat mafioz në mbikalimin e Fushkrujës, dy prej tyre digjen në makinë, i treti qëllohet ndërsa po largohej. Shqipëria në nsul masiv kibernetik që nuk ka ndodhur kur më parë. Goditja e hakerave e sofistikuar dhe e sinkronizuar nga jashtë vendit. 20 persona arrestohen në portin e Durrësit, akuzohen për shpërdorim detyre duke lejuar zhdukjen e rreth 50 arkave me banane, ku dyshohet se kishte drogë. Kryeministri Rama dhe delegacioni me 25 persona udhëton nesër drejt Brukselit, të martën zhvillohet konferenca e parë ndërqeveritare. Inzekti dhe papastërtit në ujë po shtojnë rastet e djegjeve dhe infeksioneve të lëkurës. Mjekët kërkojnë më shumë kujdes për fëmijët. Vijojmë gjërësisht me lajmet. Një atentat në mes të ditës në mbikalimin e Fushkrujës shkaktoi një masakër të vërtet. Tre persona u ekzekutuan brenda makinës me të cilën po udhëtonin. Dy prej tyre u dogjën automjet, ndërsa i treti u qellua teksa përpiqej të largohej. Krimi dyshohet se ka motiv hakmarrjen mes bandave rivale, pasi një prej viktimave është familjar i afërt i Ervis Martinojt. Tre persona u ekzekutuan në një atentat mafioz me armë zjarri këtë të diel në aksin Fushkruj Thuman. Ngjarja rënd ndodhi tek mbikalimi i Fushkrujës, ku persona e ndetë pa identifikuar qelluan me breshëri automatiku në drejtim të një automjeti tip Volkswagen Passat. Nga të shtonat, makina u përfshi nga flakët, ndërsa njëri nga persona që ishte pasagjer në mjet doli me shpejtësi jashtë. A i tentoj të largohej, por u vra nga ekzekutorët. Si pas policis, viktim beti 30 vjeçari Diklen Vata. Këto janë momentet e para të ngjarjes. Ndërkohë, dy shokët e tij të bërë shosh nga plumbat u dogjën brenda në makinë. Sipas deklarimeve të dhëna nga familjarët e 30 vjeçarit Diklen Vata, viktime sulmit mbetën edhe Besmir Hoxha dhe Brilant Martinaj. Tre të rinjt ishin duke udhëtuar së bashku. Në vendngjarje mbritën më njëherë policia, forca zjarfikse si dhe ambulanca. Hetuesit morën dëshmi dhe mblodhën provat e para. Gjatë kontrollave në zonë, agentët gjetën në fshatin Larushk një makinë të djegur tip Volkswagen Passat. Mjeti dyshohet se u përdor nga autorët, pasi në brendësi të tij u gjet edhe një armë zjarri automatik që mendohet të jetë përdorur nga ekzekutorët. Dyshohet se objekti i sulmit ishte Brilant Martinaj, ndërsa shkak mund të jetë bërë hakmarrja. Brilant Martinaj është djali i xhaxhait të Ervis Martinajt, i cili është në kërkim pas dëshmisë së dhënë nga Nureddin Dumani, si i përfshirë në disa ngjarje kriminale. Brilant Martinaj ka qenë dyshuar për vrasjen e ish efektivit të FNSH-s, Giulio Prela, në vitin 2020. Por më pas u shpalli pafajshëm, pasi rezultoi se nuk ishte lidhje me krimin. Ai mendohet se ka qenë i përfshirë në vrasjen e ish policit Xhelal Reçi në Laç, ndërsa viktima tjetër, 30 vjeçari Diklen Vata, në vitin 2017 ishte arrestuar për shpërndarje kokaine në doza të vogla. Një çift bashkëshortësh dhe 6 fëmijët e tyre të mitur me aftësi të kufizuara u grabitën e udhënuan në shtëpinë e tyre në Selenicë. Agresori kërcënoi me armë, u vodhi lekët dhe abuzoi seksualisht edhe me vajzën e mitur 17 vjeçare. Pak orë më vonë ju arrestua nga policia. 4 orë tmerri kaloi familja Feraj në fshatin Brataj të Selenicës ditën e shtunë. Dy kryefamiljarët, së bashku me 6 fëmijët e tyre të mitur, të gjithë me aftësi të kufizuar, u morën peng dhe u kërcënuan me armë zjarri nga 38 vjeçari Vitrin Çobaj, i cili u arrestua më pas nga policia. Ngjarja ndodhi rreth orës 6 të mëngjesit, ku hajduti Vitrin Çobaj hyri i armatosur në banesën e tyre për të vjedhur dhe më pas dhunoi çiftin e bashkëshortëve Feraj dhe përdhunoi vajzën e tyre të mitur. Kryefamiljari tregon se grabitësi mbante në kokë një maskë të kuqe dhe u fut fillimisht në dhomën e fëmijëve. Drejtoi armën dhe ulën tokën, tha. Ulën tokën. Ulën tokën.
Iku që 2-3 metra lart nga unë e nga groja, i tha, bëm një kafe si më ahtu, i tha. I bë kafe në ajo e solë, ja qoj atje, hajde provoj e kafe, i tha, se mos më kërë në helim, i tha, vajtë ajo shkoj atje e provoj, pra piju ajo kafe. Puti më brënë ambanes, pas taj të dhona ajo, dhe i ka thëm bashkëshortes që, lidi duar gjotëris, dhe shtriu përmysë në krevat më ka thëm. Masi jam shtrin përmysë në krevat, më ka lidi edhe këmët, pas taj veprojmë me bashkëshorte. Pas i dhunoj qiftin e bashkëshortëve, 38 vjeçari mori vajzën e madhe 17 vjeçare, po me aftësi të kufizuara dhe e qoj tek stalla e bagëtive, ku më pas dyshohet se abuzoj seksualisht me të. Jam shumë e trembur. Unë jam shumë e trembur në fakt. Ja tregova policisë sot, i the policisë? Ja tregova të vërtetë policisë. A i zotria, ja uroj të donohet. Njëherë për gjithmonë. Ishte njëra nga vajzat që mbahej e mbyllur në dhomë ajo që arriti të shpëtonte nga grabitësi dhe të largohej me vrap drejt qendrës së fshatit ku njoftoi kryeplakun. Kërkova punojës e policisë, po ata ishin në një zonë që su kapte telefoni, pastaj mora sallën. E njoftova sipas të dhënave të vajzës, kishte vajt një person i armatosur me armë me thikë thosh ajo dhe ka kërcënuar dhe ka lidhur prindrit. Ajo kishë mundur, kishë pëtuar andej dhe kishë ardhet me ruar poshtë. Sepse shtëpine kanë shumë blarë nga qendra. 38 vjeçari Vitrin Çobaj nga fshati Vajz i Vlorës kishte shkuar një ditë para ngjarjes në banesën e familjes Feraj bashkë me një kasap dhe u kishin blerë një viç. Më pas, ai u rikthye dhe u grabiti parat si dhe i dhunoj. 20 persona u arrestuan nga agjentët e antidrogës në portin e Durrësit. Ata dyshohet se shpërdoruan detyrën duke lejuar zhdukjen e disa arkave me banane në një kontejner të hapur para se t'i nënshtrojë kontrollit. Policia dyshon se brenda tyre ndodhej një sasi e madhe droge. Një tjetër linje e trafikut të lëndëve narkotike po hetohet nga policia në Durrës. Agjentët e antidrogës arrestuan 20 persona, punonjës sigurie në port, operator si edhe punonjës të kompanisë që priste mallin. Prangosja e tyre erdhi pasi në një kontejner me banane që vinte nga Amerika Latine mungonin rreth 50 arka. Ngarkesa u gjetë hapur dhe kjo ka ndodhur para se kontejneri të kalonte në procedurat e kontrollit. Të arestuarit akuzohen për shpërdorim të detyrës dhe thyerja, heqja dhe zëvendësimi i shenjave të sigurisë të autoriteteve doganore. Po ashtu për disa prej të ndaluarve rëndon akuza e kontrabandës me mallra të tjera në bashkëpunim. Hetimet e deri tanishme kanë zbuluar se kontenjeri ishte i paplumbosur me plumbçe. Pas hapjes u vure mungesa e arkave me banane në të cilat dyshohet se ka pasur të fshehur lëndë narkotike. Për të hedhur dritë mbi këtë trafik janë marrë në pyetje të arrestuarit si edhe po verifikohen kamerat e sigurisë për të parë se kush e ka hapur kontenjerin dhe si janë zhdukur arkat me mall. Shqipëria ka rënë prej një sulmi kibernetik që nuk ka ndodhur kurrë më parë. Qeveria bëri të ditur se goditja rezulton të jetë sinkronizuar dhe sofistikuar nga jashtë vendit. Për të mos dëmtuar sistemin e informacionit, autoritetet janë detyruar të ndërpresin përkohësisht aksesin në shërbimet publike online. Si asnjëherë më parë, Shqipëria është gjendur këtë të diel në një sulm masiv kibernetik. Autoritetet konfirmuan zyrtarisht godijen e sistemit shqiptar të informacionit përmes një aksioni të koordinuar nga jashtë Shqipërisë. Sulmi kriminal kibernetik rezulton të jeti i sinkronizuar dhe i sofistikuar nga jashtë Shqipërisë. Për të mos lejuar që kjo goditje të dëmtojë sistemin tonë të informacionit, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka mbyllur përkohësisht aksesin e shërbimeve publike online dhe faqeve të tjera qeveritare. Ekspertët më të mirë shqiptarë si dhe personat përgjegjës po bashkëpunojnë me të huajt për të zgjidhur problemin që ka lënë pas shërbime mira përdorues. Sistemet qeveritare do të qëndrojnë të mbyllura deri në neutralizimin e sulmeve armike, teksa AKSHI po punon me ekipin e Microsoft, me ekipin e Jones Group International dhe kompanitë shqiptare në fushën e etik për të penguar cënimin e sistemit ton të informacionit nga ky akt kriminal. Burimet zyrtare bën të ditur se përveç ndërhyrjes me ekspert për zgjidhjen e problemit, ka nisur edhe hetimet për sulmin e hakerave të panjohur.
Delegacioni shqiptar me 25 persona i udhëhequr nga kryeministri Edi Rama do të jetë pasditën e kësaj të hënë në Bruxelles. Ata do të bëhen gati për konferencën e parë ndërqeveritare që zhvillohet të martën e që shënon zyrtarisht hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Nesër pasdite, kryeministri Edi Rama së bashku me delegacionin shqiptar do të udhëtojë drejt Bruxellit për të nisur zyrtarisht bisedimet për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Delegacioni përbohet nga 25 figura të qeverisë e administratës që janë kyç në procesin e integrimit, duke nisur nga shefi qeverisë Rama, shefi i diplomacisë shqiptare Gjaçka, krye negociatori Zef Mazi, zëvendës ministra e drejtorët që merren me çështjen e negociatave. Të hënën do të mblidhen edhe ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. E atëherë do të jetë edhe më e qartë agjenda e konferencës së parë ndërqeveritare BE-Shqipëri. Kjo konferencë do zhvillohet para ditën e 19 korrikut. Është parashikuar që takimi të zgjas 90 minuta e më pas do të ketë edhe një konferencë për shtyp. Delegacioni shqiptar kryesohet nga kryeministri Edi Rama, ndërsa delegacioni BE-s do të kryesohet nga ministri i jashtëm Çek, si vendi që ka presidencën e radhës së BE-s. Ndërkohë që do të marrin pjesë edhe përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme Borrell e komisioneri për zgjerimin Varelli. Shqipëria mori statusin e vendit kandidat në qershorin e vitit 2014. Në marsin e 2020-s, Këshilli Evropian vendosi të hapë negociatat për antarësimin e Shqipërisë në BE. E të martën, procesi i negociatave nis zyrtarisht me mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Në plazhin e Darzezës në Fier, rojet bregdetare thonë se gjithë hapësira është e sigurt. Por ata kërkojnë që pushuesit të bëjnë kujdes e të bashkëpunojnë, sidomos në rastet kur deti është i trazuar. Via bregdetare e Darzezës në Fier konsiderohet ndër më të sigurtat në Shqipëri. Hapësirat e plazheve publike janë në vëzhgimin e vrojtuesve, të cilët tregojnë se kujdesi që tregohet është maksimal për të shmangur çdo fatkeqësi të mundshme që vjen edhe për shkak të motit të keq. Kur është koha për shembull me shumë dallë, kemi dhe flamuj që i vëmë aty, nuk i lëmë më shumë se varet edhe mund t'i marrin, po siç janë edhe flamurët që i vënë. Çdo mëngjes shikojmë kushtet e motit paraprakisht, më pas rrim gjatë gjithë ditës në teren. Ligji kërkon që në çdo stacion plazhi të ketë roje bregdetare, si dhe sinjalistika dhe nevojshme për të mbrojtur pushuesit. Sipas tyre, në çdo stacion plazhi duhet të ketë roje bregdetare dhe sinjalistika për paralajmërimin e qytetarëve për çdo situatë që mund të ndodhë. Për këtë, ata kërkojnë edhe ndihmën e vetë pushuesve. Në çdo plazh ka flamur dhe tabela përkatëse për të lezuar rregulloren, të na i bëjnë sa më të lehtë edhe ne. Po, për pjesën që mos të vjen edhe shumë larg në det, se është edhe deti keq, këtu mund të jetë më ceket, pjesa tjetër më poshtë mund të jetë shumë thellë, mund të jetë në ngrop. Edhe pse këtë vit vjet re një numër më i vogël pushuesi i krahasuar me vitet e tjera, Darzeza vazhdon të mbetet një ndër destinacionet më të frekuentuara nga pushuesit fjerak. Rrugët drejt plazheve përballen me një trafik të rënduar çdo fundjavë. Kjo ka ndodhur edhe këtë të dielën në aksin kombëtar që lidh Fushkryen me Lezhën, ku mira makina janë drejtuar për në plazhet e Talës dhe Shëngjinit. Superstrada nga Miloti në drejtim të qytetit bregdetar ishte thuajse bllokuar që në mëngjes. Radhët e gjata të automjeteve sollën një bllokim total të qarkullimit për shumë minuta. Policia rrugore u angazhua për të lehtësuar lëvizjen e makinave, por ka qenë shumë e vështirë, pasi fluksi automjeteve në rrugë ishte i lartë. E njëjta situatë ishte edhe në rrugën që të çon në gjirin e Lacit. Qëndrimi i gjatë në diellë, në orët e pikut dhe uji jo i pastër poshtojnë problemet me lëkurën. Dermatologët thonë se fëmijët janë kategoria më e rrezikuar, ndaj prindrit duhet të bëjnë kujdes për të shmangur djegjet dhe infeksionet. Sina e Verës ka sjell shtimin e numrit të qytetarëve që i drejtohen dermatologut. Frekuentimi i plazheve dhe në veçantë i pishinave ka bërë që qytetarët të kërkojnë ndihmën e bluzave të bardha. Mjekja dermatologe Monika Fida tregon se problematikat kryesore lidhen me infeksionet mykotike dhe djegjet nga dielli. Në muajin korrik kemi rritje të kërkesës për asistencë mjekësore ose kërkesës për vizita dermatologjike. Patologjitë më të shpeshta që janë hasur gjatë praktikës së përditshme gjatë muajit korrik janë së pari infeksionet e plazhit, pra që janë një grup patologjisë që prekin kryesisht fëmijët. Impetigo, infeksionet streptostafilokokësike për shembull 1,
janë infeksionet mykotike që hasën shumë si rezultati marjes së këtyre infeksionet mykotike në plazhe publike, në shezlone dhe mosruajtja e higjienës personale. Mjekja Fida shprejt se grup mosha që kërkon më shumë kujdes të veçante, dermatologu janë fëmijët dhe të rindë. Ndërkohë për moshën e 2 dhe të 3 thekson se janë më të kujdesshëm. Aktualisht kemi grup moshën e fëmijëve, një spari dhe grup moshën e adoleshentëve, që drejtohen më shpesh mjekve dhe kanë një problematik më të shtuar të probleme në lëkurë. Grup mosha e 2 dhe 3 spari janë më të ndërgjegjësuar, dhe më thënë kanë shumë vite që janë më të ndërgjegjësuar ndaj problemeve të lëkurës dhe kanë një lëkurë me më pak probleme. Mosha pediatrike dhe mosha e adoleshencës ka një lëkurë më të ndjeshme ndaj aeroalergenëve, ndaj ekspozimit në diell dhe frekuentimit më të shpesht të ambienteve të plazheve dhe pishinave. Dermatologja Monika Fida sugjeron që të konsumohen sa më shumë lëngje dhe insiston që kremi i diellit të mos mungojë në rutinën e përditshme. Qindra hektar me misër në Mali që po dëmtohen nga dita ditë në si pasojë një insekti. Fermerët janë të shqetësuar dhe po bëjnë vetë për katjen, por ata kërkojnë edhe ndihmën e drejtorisë së bujqësisë. Një sasi e konsiderueshme të mbjellash me misër në Mali të Korçës janë dëmtuar nga një insekt që njihet me emrin Diabrotica virgitera. Fermerët ankohen se për shkak të infektimit, prodhimi do të jetë disa herë më i ulët se një vit më parë. Për të shpëtuar sa të mundin, ata kanë nisur trajtimet shtesë me pesticide. Dy fermer të zonës, Festim Kupe dhe Ylson Veriu, kanë mbjell 120 hektar misër, por ata thonë se 50% e tyre është dëmtuar. Kjo lloj mize që ka rënë është dëmtues shumë i madh për ne fermerët. Kulturën e mizëve dëmton edhe në faza të tjera, domethënë përveç kësaj ka qenë që në fazat e rrënjëzimit, tani ka është shfaqur në xhufkë dhe në mosaqet e misrit. Mirë po, kjo po i engri mosaqet dhe dëmtoi pjalmin e xhufkës së misrit, do të dalë pa prodhim. Si faqe infektuar, them që e gjitha është infektuar. Në të 60 hektarët që kam unë janë të infektuar. Kjo do të thotë se? Kjo do të thotë se prodhimi do jetë i ultë, plus që neve si vite kapëm të problem të kësaj mizës, po në këte kemi patur edhe vite e tjera. Nuk e dion këta specialistë që kemi të drejtorisë bujqësisë, si se kanë kapur, ta kapim ne fermerët të interesojme. Në mbështetje të fermerëve ka dalë dhe kryetari Bashkisë së Maliqit, i cili kërkon Ministrisë së Bujqësisë të bëjë disinfektimin e tokave para mbjelljeve të kulturave bujqësore. Atë çfarë ne kemi kërkuar dhe do të kërkojmë nga Ministria e Bujqësisë ka të bëjë me disinfektimet masive të tokës. Ajo çfarë nuk është vetëm për rastin konkret, por është edhe për miun, është edhe për disa problematika të tjera që ka fusha e Maliqit. E në fund të fundit, Ministria e Bujqësisë duhet të planifikojë fonde të cilat nuk mund të bëhen nga vetë fermerët. Spërkatja në zonat caktuara, në pozicione apo në ngastrat të veçanta, nuk e japin efektin e duhur. Vetëm në Bashkinë e Maliqit janë mbjellë më shumë se 3000 hektar misër. Pjesa më e madhe e kësaj sipërfaqe është infektuar. Dhe këtu kemi mbritur në fund të këtij edicioni qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, miru pafshim.